Muzeu i Pokradecit ndodhet në qendër të qytetit dhe përbëhet nga tre pavione kryesore të dedikuara arkeologjisë, etnografisë dhe historisë. Në muajin maj, muzeu solli dhe një risi stand ku ekspozohen armët ilire. Përgjegjësja e sektorit të turizmit dhe trashëgimisë kulturore, Froseda Tola u shpreh se 2-3 muajt e fundit ka pasur një shtim të numrit të vizitorve. Gjithashtu, ajo mendon se një nga shkaqet kryesore të shtimit të numrit të vizitorve në muajin maj ka qenë edhe stenda ku ekspozohen armët ilire të shekullit të 5 deri të parë para lindjes së Krishtit. Po, në këto 2-3 muajt e fundit kemi pasur një shtim të numrit të vizitorve, i cili është numri shtuar jo vetëm në krahasim me të njëjtët muaj të vitit që shkoi, por edhe në krahasim me muajt e parë të këtij viti. Dhe shtimi i fluksit ka ardhur jo vetëm për shkak të lehtësimit të masave të pandemisë, por edhe për shkak të aktiviteteve të ndryshme që ne kemi bërë në muzeun e Pogradecit, si përsa i përket të promovimit të trashëgimisë, ashtu dhe përsa i përket promovimit të objekteve të veçanta që ka në muze. Edhe Muzeu i Pogradecit është pjesë e aktivitete e 100 ditëve, kalendarit 100 ditë me aktivitete të bashkisë Pogradecit, ku do të përkujtohen ngjarje të ndryshme historike që janë pjesë e përkujtimeve të përvitshme që ne bëjmë, po edhe aktivitete të reja që lidhen me promovimin e trashëgimisë, veçanërisht e saj kulturore të zonës sonë. Kështu që pa tjetër që në vazhdim, gjatë gjithë sezonit turistik, po edhe deri në fund të vitit, ne kemi bërë planin vjetor të punës dhe kemi parashikojmë që të realizojmë njësër aktivitetesh. Një nga arsyet kryesore veçanërisht në muajin maj të shtimit të fluksit të vizitorve, ka qenë edhe senda e re që ne kemi promovuar dhe që kemi vendosur për armët ilire. Kemi pasur, sidomos në dy javshin e dy të muajit maj, shumë nxënës në shkolla që kanë ardhur veçanërisht për të parë këtë stend, kështu që mendojmë që kjo është një arsye shumë e fortë që i ka risjell sërish vizitorët këtu. Vizitor të shumtë janë të interesuar për të vizituar Muzeun e Pogradecit, i cili mbart në vetvete objekte me vlera historike.